Dy futbollistë shqiptarë kanë bërë lëvizjet konkrete se I takon merkatos së verës në Gjermani. Në këtë mënyrë, shturmuesi kombëtarës shqiptare Edmond Kaplani do të luajë sezonin e ardhshëm tek skuadra e FSV Frankfurt, ndërsa kosovari Enisa Lushi është transferuar tek skuadra e Kaiserslautern. Më konkretisht, sa I takon shturmuesit Edmond Kaplani, duhet thënë se sezoni që sapo mbyll në Bundesliga nuk ishte I mirë për lojtarin në planin personal. Pasi 29 vjeçari luajti shumë pak ndeshje me Augsburg, konkretisht 6 të tilla duke realizuar një gol, ndërsa dy takimet e tjera ai luajti në Kupën e Gjermanisë. Për shkak të këtyre hapësirave të pakta, Surmuesi Dursak vendosi të transferohet tek FSV Frankfurt, ku ka firmosur një kontratë re 3 vjeçare, e cila përfundon në 30 qershor 2014. FSV Frankfurt luan në Bundesliga 2, është skuadra e dytë e qytetit të Frankfurtit për nga rëndësia, pasi ekipi më I njohur është Eintrachti që këtë sezon do të luajë në Bundesliga. Në të kaluarën në Gjermani Kaplani ka luajtur me skuadra të tjera si Karlsruhe, TuS Koblenz dhe Paderborn. Ndërkohë futbollisti nga Mitrovica, Enisa Lushi, është larguar nga skuadra e Paderbornit për të nisur një tjetër aventurë të rëndësishme me skuadrën e njohur të Kaiserslautern, ku ka firmosur një kontratë 3 vjeçare deri në vitin 2015. Në 4 sezonet e fundit, 27 vjeçari Lushi ka luajtur tek skuadra e Paderborn, ku ka qenë një futbollist shumë I rëndësishëm, duke qenë thuajse gjithnjë titullar me 121 ndeshje të zhvilluara dhe 3 gola të realizuar. Mesfushori në fjalë, I cili ka luajtur deri me kontratën e 20 vjeçarëve të Gjermanisë, është përforcimi I katërt I Kaiserslautern, që ka rënë tashmë në Bundesliga 2 dhe dëshiron të ngjitet më njëherë sezonin e ardhshëm. Tek Kaiserslautern, Alushi do të gjetë kosovarin tjetër Albert Bunjaku, I bler nga Nurembergu.